Vidite, vazhdojmë sot me një skjarim tjetër, supina si përfaqës dhe vëllimi i prizmës së regullt trefaqësore. Qka të me thonë prizmë e regullt trefaqësore? Do më thonë, baza e prizmës është ka tri brindë të cilat janë të njëta. Të brindë janë të njëta. Qka është kjo dukja në gjallë të kësaj prizme? Për kjo është prizma reale, që është duket në? Kjo është në qëfë se prehet prizma edhe zgjeruhet. Këto andë kjo, dhe nërën e gjallë, kjo në të majtën, kjo që është ma e pjertë, e hy për pjertë, edhe duket për afërsisht një. Tash, që është logaritët supina si përfaqës? Supina si përfaqës tash e ki sukur me pas në teren, dikush një farë aborë ose dishka tjetër, e tash dojnë me logaritë, do më honë, e ke një suprin, po thujem suprinën e bazës, një, edhe një suprinë të bazës, dy suprinën e bazës, edhe një, dy, tre, tri mbështjelca, do më honë mbështjelci i ki tri armë, tri faqës, ok. Tash, së pare e logaritëm suprinën e si përfaqës së bazës. Baza është tre kaqë bara kaqësh, kjo është AAA, sparë në vynë lartësia HA. Pse? Se suprina e tre kaqët, e si përfaqës së tre kaqët, logaritët A herë HA thyje për 2. Do më honë, kur qëtë si përfaqë qëtë A, e shumëzën me H, me qëtë H, edhe e pjastoj me 2, atër del suprina e si përfaqës së njërës bazë. HA-ja nuk e dimi. Do më honë, lartësinë HA nuk e dimi, njërë nga tjetë nuk e dimi, hipotenuza djetë edhe njëra brinë djetë. Fjellojmë me teorema e Pitagorës, A të dytat në 4 orë, plus HA në 4 orë është e barabartë me A hipotenuza në 4 orë. E zgjedhim ekuacionin bas të panjurës HA, pra A të dytat e qesëm në në djadhë, e kemë H në 4 orë, bazimi A të dytat minus A në 4 orë, 3 për 4. E mënusi përbash 4, 4 A në 4 orë minus A në 4 orë, është 3 A në 4 orë, bëjmë operacionin e rënzimi, pasi e kemë HA në 4 orë, pra HA-ja është rënja 4 orë e 3 A në 4 orë, 3 për 4. Regula e rënjëzimit është ka mundësi më da rënja 3-shit, herë rënja e asë 4 orë, herë rënja 4-shit. Rënja e asë është A, të në përpare, rënja 4 orë e 4-shit është 2. Këtu që HA-ja është A rënja 3-shit, 3 për 2. Tash, kur e dim HA-ja, vetëm që të HA e zavendzojmë këtu. Pra kemë A herë HA 3 për 2. A herë. Që kjo është vlera që logaritëm A rënja 3-shit 3 për 2. Këtu i kemë thysat të dy feshta. Kër i kemë thysat të dy feshta, A thyë për B, thyë për C, thyë për D, është regullë. Tjashpët me tjashpët, D herë A, nërët, B herë C, poshtë. Kjo është regullë. Regula e shumëzimit të thysave të dëfeshta. Tash, ku është thysa dëfesht? Që këtë dyshe e ka për e mërës njëshe, njëshe shumëzohet për këto nërë, e ki A herë A, A në 4 orë, rënja 3-she, mrençpët me të mrençpët, të mëhon, këto shumëzohet dyshat me 2, 2 rë 2, 4. Që e për kemë, suprinën e bazët. Qëka është suprinë e si përfaqës së prizmi të regull 3? Të prizmi se rekull të fasurë. Është dy baza plus mbështjelëci. Dy herë, sa është baza, që ku e ku logaritëm, A në 4 orë, A në 4 orë, rënja 3-shit 3 për 4, plus M, e më në herë, këna logaritë, tani, 2-shi me 4, thjeshtë duhet jetë 2, A në 4 orë, rënja 3-shit 2, plus, qëka është mbështjelëci?
tulajdonképp A. Ki ast A, ki ast A. A plusz A plusz A jön trea, tria, herenácia, ha, a csükökét, a tre, a ha. Tre, a ha. Ki ast nőre, csős logálítod, szüprinja szépen vasa, múlmi a mendjer per bast, po múlnyadak stomélom, ha fi problémi. Tás, e kröta, me szüprinja szépen vasa. Tás, po dojmi logálít, valími. Se logálítod valími, gyda her, valími, kure din, szüprinjen e bazas. Vetem szüprinjen ez bazas. E shumë zoj miljaci, edhe e ki valimin. Pra, suprina bazës A në 4 orë, herë e rënja 3 që të për 4, valimi i prizmës së regull 3 fasore është suprina bazës herë e larkësia, pra, valimi është e barabar me A në 4 orë, herë e rënja 3 që të për 4, herë e ha. Zakonisht, valimi është matët me centimetr kub, milimetr kub. Lartësia ha është metër, edhe anë 4 orë është vëllim. Si përfaqe është anë 4 orë, anë si përfaqe. Do më hënë, do të ko paskohe me verifiku vetë vetën, apo ga bojmë në njësin. Qëse përshrave të si përfaqe e ke pas vetëm një A ose një B, do më shife që dika një gabim e ke bojmë gjatë detyrave që ke zjatë. Kjo është një skarim i shkurt për suprinë e sipërfaqes dhe vëllimin e prizmës së rregull trefasore. Në që ose ju ka pëlqyer video ime, mund të abonohen në kanalin time dhe mund të shtypni butonin e zilës që të njofton me video të cilat do t'i publikoj në ditër të arshme. Jeni të mërë së ardhër për komente, për këshilla, se ka mundësi gjatë skjarime, me nga pështu, do më hëna i gabime për njerëzje, po kryesore është, qëllimi është i mi, për më mënujt në zonësa, pse ju edhe studentën, mi a vletu pak jetën, edhe mi a vletu njërën që është më bërë me probleme. Ju falem dhe për momente, shifërmi në video tjera, në skjarime tjera.